4 finalistët e shtëpisë më të famshme në Shqipëri kanë dhënë një intervistë ku kanë folur për shumë gjëra specifike. Intervista e parë ka qenë me Lajert Vasilin. I pyetur se çfarë i ka dhënë shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Lajert kishte këtë fjalë. Lajertin e dieshëm që ti vjen e përshkruan, këtë Lajertin e sotëm, sa kohë janë pëlqyer nga jashtë, besoj se ja kam dalë. I pyetur se nëse ka qenë i përgatitur për dashuri, Lajerti kishte këtë fjalë. Jo, nuk kam qenë dhe nuk jam. Vjen si rrofe dhe të bën shkrumb. Ndodhi dashuria, po me uljet dhe ngritjet e saj. E para do të ketë një takim minimumi që të shprehen dhe gjërat që janë thënë apo nuk janë thënë. Nuk isha e përgatitur për të pasur një ndjenjë. Unë e kam paraqituar formatin e daljet e mia televizive. Kur kam hyrë, s'kam qenë i përgatitur për këtë gjë dhe ka ardhur pa qenë unë i ndërgjegjshëm. Deklaroi ai duke lënë të hapur një mundësi takimi me Valbona Mhildin, pasi të përfundoi spektaklin më i famshëm në Shqipëri, ku finale e madhe do të zhvillohet me datë 19 prill.